Departamenti Amerikan i Shtetit pritet të fundosë dy deputetë të majtë në Shqipëri. Dy deputetë të Parlamentit të Shqipërisë, të dy nga radhët e të majtës, do të shpallen së shpejti si persona non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit Dash, duke ju shtuar një liste personalitetesh tashmë në listën e zezë të Amerikanëve. Burime konfidenciale kanë zbuluar dhe identitetin e dy deputetëve, por për arsye sigurie nuk është zbardhur vendimi i plot i SBA-ve në këtë çast. Vendim ky i cili vjen vetëm pak ditë pas paralajmërimit të zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Gabriel Escobar, i cili në 25 shtator në një intervistë për Zërin Amerikës buri theksin mbi faktin se përcaktimet të tjera do të ketë së shpejti në Ballkan, përfshirë Shqipërinë.